Soy Tuya, soy mi gol tan lugar, se justa este capara y chore, soy da se seca juaitur, cunieri si cone te gol, si cone des futur gol, que sunuk duket por, pato vengo tu es futur gol, si cone. Si. Super gol për gjithë stadi nuk e ka pranuar të dashur miq. Ja, shkoni dhe njërë. Me pozicion këshu. Super pozicion i regullt. Shikoni, ka zen gol pita, shkoni dhe njërë. Shikoni, është futur gol edhe si ka pranuar. Shikoni, rezultati është... 1-0. Për... Shikoni, rezultati është... Pita, opa, më falni, që më kërë i bratë për më të sanë. Një e me zërë për Italina, edhe se ka qëtë.